Unë jam Amalia, kja është dyta, jena katër motra, dy vlazën, apo jena të gjashtë, lidhen shumë. E, mëndaj, mu këthy, mas dy vite, si ti baj 50 vjetë. A të kishë pengu nëse djali e marë një gru jo shqiptare? Po, më kishë pengu. Edhe vajzët i kam të martu në më shqiptarë të Kosovës. Mirë dita. Mirë dita. Si jeni? Mirë faleminderit. Si po kaloni? Mirë shumë. Dhe kaj të kem? Jemi të hasit. Hasit. Ku jetoni? Jetona në Berlin. Berlin, që sa vite? Jam lindur atje. Atje e lindur? Po. Edhe gjuhën shqipe, perfekt për dike. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë. Si po kaloni? Mirë. Bashk. Çka jeni në mëzveti? Motra. Motra jeni? Po. Mrekulli. A më tregoni, a jetoni në Kosovë? Jo, jetoni në Berlin. A dhe ju në Berlin? Po. Kemi shumë mirë se thash, ose keni lo motrën këtu vetë? A, jo. Jetoni kret atje. Kret jetoni atje? Me familje, me prend. Me prendi, me vlazë, me motra. A më dëmoni sajni të lidhura me motrën? Shumë jena të lidhur. Motër, vlazër, me kretë familje. A ma shumë me motrën, a me motrën, jema e lidhë, shumë, pak ma shumë. Unë jam Amalia, kja është dyta, jena katër motra, dy vlazën, apo jena të gjashtë të lidhën shumë. Edhe prindit i kemi në gjallë atje, janë që për 1960 nonën ka arë baba në Berlin, e na jena kajtë linë, atje. Ju qenë kjo rritur në Berlin, po. A më tërgojnë, qëfar jetë është atje? Jeta, si në gërbet, shë më të thonë, këto në në knaqësi se vjenë vend tonin edhe pëshon pak, pëshon truni, atje ki vetëm shtres, në pun, letra, e ma, ja. Sa i mungon vend lindja? Shumë, na mungon vend lindja. A vini shpesh për vizitur? Ja, dy herë dhe në katër herë në vetë vina. E ma për kohë të shkurt. Për keni pëshim. Për keni pëshim. A më dëgoni, a pononi atje? Po. Qëfar pone poni? Ponom në biro. Biro? Qëka pononi? A më mjëpit? Ma letra. Ma letra? Po. Biro të sigurime me san? Po. Kranki kase? Po. Që sa vite për të pun? Që 8 vite jam ti. Që 8 vite? Unë e di që kjo pun pagut ko gjam jetë. A është vërtet? Po. Po, mota është krejt jetë është rejtë atje, si më banese më asë sigurime. Sa si dhe një rogë, në biro më përno? Këra pa të civil? A ma thonë qmimin të ashtë sa? Qmimin? 2400 të shtu. 2400? Sa orë puni bërë? 37. Njavë. Njavë, po. 5 ditë javë. 5. Ka 8 orë. Edhe ti përno në të njëtën punë e bërë? Unës, jo, se baj njetën punë, se për fatë keqë këm posë në vend punimit punë që më kënëra, edhe për qatë punë këm punu në lokal, edhe para ma më shirë lokalin gjësore, ka hi një djeli, jë më kara, edhe. Kara? Po, e jam që një vitë gjynës në mjekësua. Kara, që është ndodhe kjo? Për leshej? A? Për leshej ka posë? Jo, vetëm ka dasht partë në katë, se ka ahërë një që s'punojnë si kam e më masë. Që mirën më senët këqia, shë më të thonë, më droga masë, s'punojnë rinja, nështë të gjeti ka pasë, o konë Afrikan i huj, adën së konë Gjerman, së konë pëdëman, o konë një ajzion, që ashtë. Që një vjetë të gjithë jam të punu. Se ti punu? A e marë, sigurimi shëndësor? Po, e marë. Një vjetë e gjysë e merë, më rapë në atë këshyën se i në gjendje më shku në punë, shka në punë, jo, delë si në penzi, masë të kënëra në vend punimit punës. U me pëtë më këti Kosovë, thu që shumica thënë këthe jemë Kosovë. A kishë jetu në Kosovë? Po, kishë na jetu. Me tërdet? Po. A ki me du më këthu në, he? E, më ndaj më këthu, mas dy vite, si ti baj 50 vjetë. Sigur. Po! A i di shola për mamë fjallën, të shumë i që pëthojnë më pëkthejën? Jo, do më këthuj. Fmiti kam, dy vojza i kam të martunën, një gjallë kam, 20 vjeqarë, si të martuot aj, du më ardhë më pëshu këto. Me pëshu? Më shku në hemë e po, ki. Djemë, të kanë martu? Gjallë, një gjallë kam. Gjallë, këtë kanë martu? Jo, kam 20 vjeqarë. Halo vjerës, po ke po? Ja, halo. A po ke qenë, sa ma shpet më bo vjerë?
Una? Po, sa jam e ri. A të kishë pengu nëse djali e marë një gru jo shqiptare? Po, më kishë pengu, se sa është një gjuhë për bashkë, për mëndimin tem. Edhe vajzët i kam të martu në më shqiptarë të Kosovës. Janë shkullu në atje, në vajzën e moja kam 27 vjeqare, edhe vajzën e dyte kam 25 vjeqare. Londre malë i kam e Nicës, tjetëri është i Maleshevës. Dy dhanurit pas? Po, dy dhanurit. A i do në dhanurit? Po, kam më respekt, edhe ata më respektojnë qashtu. Thonjë si djemi dojnë dhanurit, a vërtet kjo, si ti kohë, pas si djemi ashtë jo, po veç? Po, naja, si ti respektojnë vajzët, i do në dhe dhanurit e kanë atë respektin e vetë. Për ata, që gjithë janë jashtë, diaspor. Ah, so, a vasish mjë vënd që? Naja, morë në Kosovë, më... S'ma harru venin e vetë. Po, s'ma harru venin e vetë. Edhe mi thonë gjitha atyre që po kanë qepë në shku? Si shumë që po lakmojnë, që a kështë thonë? Nuk kanë shta shumë. Një përvani edhe më ropë na. Unë të harëma me të pytë, a keni marrë dikon mas liberalizimit vizav? A keni qënë a i ftesë të nëjkuna? Jo, halo. Halo, që po pritë një. A ju ka lajmëru dikush? Jo, dit ashtu ka së lajmëru kërkush që shpë thonë na jemi krejt atje. A se keni dikon këtu? E kam vjerën. Po, s'ke përmër vjerën? Po, neherë ka shku tash të qikët se i ka ato jeshtë, të mërë përna do në mërë të na. A dërgon, a do në vjerën? Po, e du së. A kështu veç par kamerës a? Jo, jo, e du, për në... E më do në dhe du, sinë në teme. Sinë në tode? Po. A qështë ka pritë? Mirë, sa herë më ka pritë mirës, atë shmë thonë. Sinë në jemë, kur s'ka thonë di shka ose... Di që shmë të thonë tash. Adin? Po? Mirë, ha? Shumë kam kalu mirë. A të ka dho këshilla, kritika kur kjo arë nusë? Ja, a kur? Se ka bo venë. Se ka bo venë? Jo. Për ato që e bojnë venën, që se kalën mirë? Po. Me vjere, shkaj pështë e thonë. E kështë në thonë, do të më mënusë si për nonën tonë dhe ata ki nonë. Do të me alonë respekt, nështë asë donë të qatë shumë super nonën tonë që donë, për respektin duhet me alonë. Ham vjera, ham reja për vjerën, vjera për rejnë. Të dyat me bo? Po, të dyat. Edhe mundësish mos mu përzi shumë? Po, mos mu përzi shumë, ja. Ta është më bërë që është jenë gjënë, mu i më thonë për vjerën tema ja su përzi, asë për gjohë. Më ka respektua dhe respektoj, sa herë që shtu asë kërë s'kemi posë, diqka fjela, diqka kritika, kërë. Më shëndesë shumë edhe njerë. Falem djerë. Kalem që të mirë, përshime së të matë mirë. Falem djerë.